është një vojë që çdo aktivitet shqiptar e shërbeshën kështu, me xhublet. Dhe duhet i them gjithë prime shqiptar që të marrin shembull dhe të arrisin sa më shumë Tina, se komuniteti jon ka nevojë për fëmijë kaq të bukur dhe kaq talentuar si Tina, që janë që kaq shumë të vogël, kënaqë që janë shqiptar. Dhe Tina sot Tina, i gati me këtu? Qa kemi këtu? Jam me lule. Ok, so everybody give it up for Tina. Tina! Tina nuk fillon me gnoqë ose në fillim tonë do thon Tina. Pra 1, 2, 3. Tina, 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 Tina. Oh,
zemin, direkt zemin. Zemnika. Këtë popli ka kam gjumi? Shqiperio, në në rive, në në javoj, në kuaj, tashmi në në zemë, kushtë dhe rruaj. Ari, qësë mafë? Lumë, goja të lumë.